Nga buzëqeshja jote shkume në male fusha. La dashni. Bukuria jote shkriu borën. Do një djeli s'ramushi. Nga shikimi jote në kuptova. E kuptova edhe ty. Ishim dy, o bëm një. Ishim dy, o bëm dy. Jemi që ishim të aty. Ti vjen nga një botë vetjake, unë vij nga një botë vetjake, të gjesh kompromisin në mes nuk është e thjeshtë. Sepse ti ke qenë vetëm unë, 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 edhe kështu kam qenë dhe unë. Në qoftë se duam ta, ta ndërtojmë këtë gjë bashkë, ndonjëherë do të tërhiqemi, ndonjëherë do ta bëjmë të madhe, ndonjëherë do ta lëmë pak tjetrin, ndonjëherë do ta hamë veten në dhëmbë. Është punë, është punë. Është vërtet punë. Je i gatshëm apo s'je i gatshëm? Pse fol gjëra veç përmendsh? Nuk janë gjëra përmendsh. Po. Ti s'i bën kurrë. E arsyetova tashi, edhe tashi po të them. Nuk është, kjo jona është punë. Nuk i zbaton kurrë. Unë nuk është se vi nga... Jo moj vajzë, nuk është punë. Nuk vi në një, në një, në një diçka e... Është ndjenjë. Është ndjenjë. Po jo punë. Ndjenja është. Jo punë. Është, ndjenja është, as nuk diskutohet që ndjenja është. Po nuk është vetëm, nuk, nuk është vetëm ndjenja. Sa herë ka qenë, ka, kemi dëgjuar histori të një dashuri shumë e fortë, po midis dy njerëzve nuk shkonte. Nuk shkonte. Edhe unë këtë gjë me ty nuk e dua, dua që të shkoj. Të betohem që dua të shkoj. I shikoj që në shumë pika, në ato kryesore që dua unë te një mashkull, ti i ke. E kuptoj që ti ke patur një jetë Lupo solitario, ujk i vetëm, si thonë, unë po ashtu. Tani, në qoftë se jemi bërë bashkë edhe duam të ndërtojmë diçka tamam, duhet ta ulim pak të, duhet t'i lëmë hapësirë njëri tjetrit. Duhet ta ulesh, jo duhet ta ulim, duhet ti ta ulesh, sepse unë jam shumë i thjeshtë. Ja, shikon, duhet ta analizojmë dhe veten, të themi, more ndoshta po gaboj në këtë pjesë, e ta bëjmë një mbrapa, të lëmë pak tjetrin. Është punë, po të them është punë. Po të po e pranoj. Unë po të them, unë jam e gatshme ta bëj, ta bëj. A je ti i gatshëm ta bësh? Unë jam tu e bë, mos si tu e bë ti, unë po e bëj. S'po e bën ti. Unë thash, duke nis që mbrëmë. Në rregull. Erdha, lash palesën, erdha takova, se si përfundova me ty pastaj, në ofendime. Në rregull, në rregull. E lash më ushqimin pa hangër vetëm për ty.